natyra na fali dashurin dhe pasionin. Ne e ushqyem me zelë dhe punë, duke i dhënë krah imagjinatës. E trajtuam si një foshnjë, dhe po rritemi së bashku me kujdes dhe përkushtim për detajet që na rrethojnë. Zemra shtepisuaj rreh më fort, kur qërat bëhen me dashuri. Kuzhina është një dhuratë që duhet ndarë me të tjerët. Mahagoni, për te i kufive.